Berisha dhe PM në pritje të ëmbël, ka folur për të parë blogerja shqiptare. Sara Berisha dhe PM kanë qenë të ftuar në programin e Luana Vjollcës. Ndonse pranku që PM i bëri Sarës pak javë më parë me një propozim jo të vërtet u bë shumë viral. Për videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Çifti është martuar puntatën e djeshme. Në altar duket se betimet e tyre i bën para kapitenit të skuadrës Olsi Biluku. Një nga pyetjet që PM i bëri Sarës ishte: "A je gati që të bëheni prindër?" Lajmi mbi shtatzanin e Sarës janë përhapur kudo, por ajo ka treguar se nuk është ende gati për të qenë mamaja e një fëmije, pasi nuk është ende në moshë dhe nuk është gati për këtë gjë.